Zgjidhja e këtij flamuri sot në selinë e Kryeministrisë shënon ngritjen e Shqipërisë në një tjetër nivel. Jo vetëm marrëdhënien me Bashkimin Evropian, por edhe me të ardhmen e saj, me institucionet, liritë dhe drejtat, sigurinë dhe zhvillimin e saj në çdo drejtim. Sot të mund të ishte këtu dhe opozita. Jo thjesht sepse jo gjithçka që është arritur në këtë rrugë të gjatë mban vulën e palës sonë, por sepse ky nivel i ri i marrëdhënies i Shqipërisë me Bashkimin Evropian natyrshëm kërkon edhe një nivel të ri marrëdhënies mes qeverisë dhe opozitës. Mirë po, sot për sot, opozita ndodhet në një hendek të madh, mes një pjese të identifikuar me gjithçka bie ndesh, me frymën dhe me logjikën e marrëdhënieve të Bashkimit Evropian, me Shqipërinë, që nga korrupsioni domethënës tek minimi i demokracisë,